Është mbajtur ditën e sot me mbledhje e Këshillit Bashkiak të Pogradecit, ku janë diskutuar dhe e miratuar 8 pikat rendit të ditës. Gjatë diskutimeve të Këshillit, hapësirën më të madhe e ka marrë situata financiare e bashkisë, e cila rezulton të ketë një borxh të mbartur ndër vite prej gati 3 miliard lekësh të vjetra. Edhe pse borxhi është ulur ndër vite, sërish ai mbetet i lartë dhe problematik. Janë shumë detyrime të cilat, nëse flasim vetëm për vendime gjyqësore, janë vendime të cilat kanë edhe kamat vendesa ditore. Nuk mund të themi që mund të shkojmë në zero. Një nga problemet që ne kemi është plani përgjithshëm vendor. Në qoftë se me planin e përgjithshëm vendor ne do kemi një okay nga ministria, do fillojmë lejat e ndërtimit dhe mund të kemi një rritje të ardhurave. Kemi 3 vjet që presim me të drejtën, që në vitin 2019 që e kemi dorëzuar në ministri dhe nuk mundemi dot me të ardhurat që të mbledhim të mendojmë për detyrimet e pranambetura, prandaj kemi ngelur në të njëjtin nivel. Borxhi është rreth 300 milionë lekë të reja. Të gjitha aseteve të bashkisë në kuptimin e të ardhurave që do të grumbullohen nga bashkia, po edhe ndonjë punë e veçantë me qeverinë për të mbyllur borxhin, sepse në projektet që ne kemi miratuar këtu, 2023, 2024, 2025, dhe këto kanë shkuar lart, pjesa e borxhit është në mërqindje, nuk është eliminuar, pra borxhit do të vazhdojë. Me të ardhurat që krijon vend bashkia nuk mund të likuidoj borxhin. Sipas projekteve që ne i kemi miratuar këtu dhe i kemi dërguar. Do të kufizonin investimet, mund të lanin të më shumë borxhe, por kjo është e kontradikta sepse njerëzit presin që ne të ndryshojmë diçka. Sipas burimeve zyrtare nga Bashkia e Pogradecit, në këtë mbledhje është diskutuar dhe miratuar edhe dhënia ndihmës ekonomike nga fondi 6% i fondit të kushtëzuar për blok ndihmën për muajin korrik 2022. Është ngritur komisioni strehimit për vitin ushtrimor 2022-2023, sipas ligjit 22 fraksion 2018. Është miratuar programi rishikuar për buxhetin afatmesëm 2023-2025 të Bashkisë Pogradec, si dhe është dhënë një bonus qiraje për një qytetar të Bashkisë Pogradecit. Gjithashtu në këtë mbledhje Këshilli është miratuar edhe transferimi fondeve për mbikëqyrjen, kolaudimin dhe rikonstruksionin e shkollës së mesme në Buçimas, për të cilën do të nisë së shpejti puna fal financimit të projektit nga Ministria e Arsimit.